Kalojmë tek zhvillimet në rajon, fillimisht në Kosovë, përfaqësuesit politik të serbëve në veri të vendit janë shprehur të gatshëm të largojnë pjesërisht barrikadat për të lejuar lëvizjen e forcave ndërkombëtare. Por ata kanë vënë kushte për lëvizjen e trupave të misionit e ULEX-it, duke kërkuar garanci prej tyre që nëpër të njëjtat rrugë të mos transportohen edhe doganierët dhe policia kufitare e Kosovës. Por zyrtarët ndërkombëtar të sigurisë thanë se liria e lëvizjes duhet të rivendoset për të gjithë, pa dallime. Nga Prishtina e sjell Hollësit, korrespondenti ynë Leonat Shehu. Përfaqësuesit e serbëve në komunat veriore të Kosovës thanë se janë të gatshëm të bëjnë largimin e pjesëshëm të barrikadave për të lejuar lëvizjen e forcave paqëruese, por kanë vënë kushte për lëvizjen e trupave të misionit të Bashkimit Evropian për policinë dhe drejtsinë. Ata thanë sot se kanë kërkuar garanci nga ULEX-i që në për të njëjtat rrugë të mos transportohen edhe doganierët dhe policia kufitare e Kosovës. Këto komente u bën pas një takimi që u zhvillua në Zveçan në mes të përfaqësuesve të serbëve në veri, lidhur me mundësinë e zhbllokimit të rrugëve për lëvizjen e lirë të autoriteteve ndërkombëtare të sigurisë. Ata thanë se barrikadat nuk do të largohen, por janë të gatshëm të lejojnë lëvizjen e lirë për trupat e NATO-s. Takimi i sotëm pasoi një takim të përfaqësuesve serb me presidentin e Serbisë Boris Tadić, i cili kishte kërkuar prej tyre zhbllokimin e rrugëve për misionet ndërkombëtare në Kosovë. Përfaqësuesit e serbëve në veri thanë se i kanë dërguar një ftesë komandantit të KFOR-it Erhard Drus për të rifilluar bisedimet për, siç thuhet, gjetjen e një zgjidhje më të mirë të mundshme për lëvizjen e lirë të forcave paqëruese. Ata thanë se barrikadat në rrugë nuk janë të drejtuara kundër misioneve ndërkombëtare, por janë kundër institucioneve të Prishtinës. Autoritetet ndërkombëtare të sigurisë kanë kërkuar që liria lëvizjes të rivendoset shumë shpejt, sepse kjo është në të mirën e popullatës lokale dhe pranisë ndërkombëtare në Kosovë. Zyrtarët e KFOR-it thanë sot se për këtë mision nuk është i pranueshëm asnjë kush në lidhje me lirinë e lëvizjes dhe se kjo duhet të arrihet për secilin. Edhe zyrtarët e misionit të ULEX-it thanë se qëndrimi i këtij misioni është i njëjtë me atë të forcave paqëruese, që në veri të Kosovës duhet të rivendoset liria lëvizjes për të gjithë pa dallime. Gjendja në veriun e banuar me shumicë serbe vazhdon të jetë e tensionuar, ndërsa protestuesit serb vazhdojnë të mbajnë të bllokuara rrugët kryesore që çojnë në vendkalimet kufitare me Serbinë në veriun e Kosovës, me gjithë përpjekjet e forcave paqëruese të udhëhequra nga NATO-ja për zhbllokimin e rrugëve. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.